Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejti, së pari do të ndalemi në zhvillimet kryesore deri në këto momente titujt. Projektligji për bastet sportive online përcakton se lojtarët do të regjistrohen me identitetin e tyre në sistemet e kompanive të licencuara dhe të dhëna të ruhen për 3 vite në të gjithë Shqipërinë. Nuk do të jepen më shumë se 10 licenca kombëtare, ndërsa nga 1.2 miliard lek kapitali për lotarinë kombëtare bëhet 40 milion lek. Në ceremoninë e dhënjes së gradave ushtarake për sportistët elitar të Shqipërisë dhe Kosovës, kryeministri i vendit Edi Rama tha se ka hequr nga supet një bar të trashëguar nga qeveritë shqiptare. Sipas Ramës, sportistët elitar vitin më parë ishin lënë në arrest dhe u larguan pasi nuk kishin palestër ku të stërviteshin. Në GKK do të vendoset sot në seancë paraprake për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu nëse çështja e Gërdecit do të kalojë ose jo për gjykim. Dy herë seanca shtyr, SPAK ka dërguar për gjykim Mediun që akuzohet për shpërdorim detyre në lidhje me procesin e çmontimit në fabrikën e Gërdecit. Për të parë pas 6 vitesh, fituesit e botërorit Argentina janë në vendin e parë.